أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Përcillet nga Ebu Hurajra radhiyallahu an se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Inna Allaha tabaraka wa taala idha ahabba 'abdan nada Jibril. Vërtet kur Allahu i lartësuar e don një njeri, kur Allahu i lartësuar e don një rob të vetin, athrat Jibrilin dhe i thot: Inna Allaha qad ahabba fulanan fa ahibbahu. Vërtet Allahu e do filanin, andaj edhe ti duaja atë. Fe ju hibbuhu Gjibril, fe ju hibbuhu Gjibril, thumë ju nadi Gjibrilu fissama. Thot pastaj Gjibrili e do atë dhe thrat Gjibrili tek banor të qjelit dhe u thot: Inna Allahe kad e habbe fulanen fe e hibbuhu. Vërtet Allahu e do filanin, andaj edhe ju duajini atë. Fe ju hibbuhu ehlu sema. Dhe kështu thot e duan edhe banorët e qiellit atë person. Wa yudha'u lahu al-qabulu fi ahli al-ard. Pastaj i vendoset pranim atij njeriu në mesin e banorëve të tokës. Muttafaqun alay. Pra transmeton hadithin Buhariu dhe Muslimi. Siç po e vrim vëllazër, ky hadith po e pohon një cilësi madhështore prej cilësive të larta të Allahut, e që është dashuria e Allahut ndaj robërve të tij. Ashtu si që shkon për shtati dhe i takon madhërisë të tij subhanahu wa ta'ala. Ibn Taymije, Allah më shërof, thot, ajo shfar aludon Kur'ani, suneti, dhe ajo për shfar janë unanim dhe të njëzër i brezat e partë e islamit dhe djetarët e mdhej në mesin e tyre, është se Allahu është i cilësuar me dashuri. Pra Allahu i do robrit besimtar dhe ata e duan atë. Po ashtu ai Allahu më shëroft thot, brezat e parë të islamit thot dhe dietarët e tyre janë unanim, janë të njëzëri se Allahut duhet t'i pohohet dashuria ndaj robërve të tij besimtar. Dhe se po ashtu robrit e tij besimtar e duan Allahun subhanahu wa ta'ala, pasaj e thët një fjalë madhështore, thët: Wa hadha aslu dinil khalil imam il hunefa i alaihi salam. Thët kjo është origjina, kjo është baza e fesë së mikut të ngushtë të Allahut dhe prisit të besim drejtve Ibrahimit alaihi salam. Ana tjetër e këtij hadithi vëzër ka të bëjë me dashurinë e njeriut ndaj Zotit të tij, me dashurinë e njeriut ndaj Allahut. Dhe këtu i përfitojmë disa dobi. Dashuria e njeriu ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala është origjina e lumturisë së tij. Është koka dhe baza, çështja kryesore pa të cilën njeriu s'ka mundësi më shpëtu nga zjarri i xhehenamit në ditën e kiametit. Po ashtu edhe vetë adhurimi vëllezër që ne e kryjmë ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala në vete përmban dashuri të skajshme ndaj Allahut, mirë po kësaj i bashkëngjitet edhe nënshtrimi i skajshëm dhe i plot për Allahun subhanahu wa ta'ala. Pra adhurimi nuk quhet adhurim nëse ai nuk përmban dashuri të skajshme për Allahun dhe nënshtrim të plot për Allahun subhanahu wa ta'ala. Ibn Kaimi Allah më shërof thot, dashuria ndaj Allahut, madje thot, veçimi i Allahut me dashuri, kjo thot është baza, është ajka, është origjina e ibadetit, e adhurimeve që njeri i kryen. Pra që dashuria, e tër dashuria të jetë vetëm për Allahun subhanahu wa ta'ala. Do të është fjala për dashurin e cila është adhurim. Po ashtu duhet të dim vëzër se zemrat tona nuk kanë mundësi të lumturohen, nuk kanë mundësi të arrijnë knaqësinë plotë, vetë se në dashurin dhe Allahut subhanahu wa ta'ala dhe në afrimin tek ai me gjërat të cilat ai subhanahu wa ta'ala i do dhe është i kënaqur me to.
Allahu subhanahu wa ta'ala është i vetmi i cili duhet për shkak të çënjes së tij. Dhe askush nuk e meriton të duhet për shkak të çënjes së tij përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe njeriu apo njerëzit përgjithësi në natyrshmërinë e tyre e kanë të rënjosur dashurinë ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra Allahu u vendos në natyrshmërinë, në fitra, u vendos dashurinë ndaj tij, ashtu siç u vendos besimin. Pra njeriu lind me besim në Allahun dhe me dashurinë ndaj Allahut. Mirë po, ashtu siç besimi i njeriut prishet, po ashtu prishet edhe dashuria e tij ndaj Allahut për shkak të gjërave, ndikimit të gjërave të cilat e rrethojnë dhe ja prishin këtë natyrshmëri të pastër me të cilën lind. Çështja tjetër, aspekti i tretë rreth të folurit tonë për këtë hadith, vëllazër, ka të bëjë me atë se dashuria ndaj dikujt tjetër përveç Allahut në sa lloje ndahet. Këtu dietarët e kanë përmendur se kjo ndahet në disa lloje. E para është dashuria e cila përmban shirk. Do thotë shirk të madh. Kur mundet njeriu me ra në shirk të madh përmes dashurisë ndaj dikujt tjetër përveç Allahut? Kjo ndodh, vëllazër, kur njeriu e don krijesën ashtu siç e don krijuesi. Pra kur dikush e don dikon ashtu siç e don Allahun, atëherë ai ka ra në shirk të madh. Ibn Kaimi na asharon këtë, Allahu mëshiroft, dhe thot: shirk ndaj Allahut në dashuri dhe në respekt dhe madhrim është kur njeriu e do krijesën ashtu siç e do Allahun subhanahu wa taala. Thot ky është shirk të cilin nuk e fal Allahu. Kuptohet, do thot, nëse vdes pa u pendu, nëse pendohet, Allah e fal. Dhe thot, është pikrisht shirku për cilin Allahu subhanahu wa ta'ala ka thëm, wa min an nasi me jettekhidhu min duni Allahi andaden, ju hibbunahum ke hubbillah. Në mesin e njerëzve ka të atil të cilet zgjedhin për të adhuruar zotat e rem përveç Allahut të cilet i trajtojnë si të barabart me Allahun dhe i duan ata ashtu siq duhet Allahu. Pra i bëjnë të barabart në dashuri me Allahun subhanahu wa ta'ala. Kjo është shirk i madh. Lloji i dytë i dashurisë, vëllazër, është dashuria e ndaluar. Cila është kjo dashuri e ndaluar? Haram. Por është kur kjo dashuri ndaj dikujt dë bënë që ti me kryni haram. Pra dashuria në jote ndaj dikujt bënë që ti me e kryni haram. Apo Allahu na ruaj ti me e lanë obligim fetar. Dhe kjo është dashuri haram, është dashuri e ndaluar. Nuk duhet të duhet krijesa në këtë mas. Dashuria e tretë është dashuria natyrale, dashuria e natyrshme. Do thot animi i njeriut drejt gjërave të cilat përshtaten me natyrën e tij. Si për shembull dashuria e atij që është i jetur për ujin, apo ati të uriturit për ushqimin, apo dashuria njerit për komoditet, për gjum, dashuria njerit ndaj bashortës, ndaj fmive, po njeri nuk qërtohet për këto, sepse është dashuri e natyrshme. Kjo është e saj për këtë hadithit par, kalëm të hadithit tjetër, lezëm pashtu nga Ebu Hurajra, radiallahu anë për cilët se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, transmiton nga zoti i ti gjelle wa ala, pra hadith është hadith kudsi, se Allahu ka thënë, wa izzeti pasha krenarin time, la e gjmeu ala abdi khaufejni wa emnejn, unë thët nuk ja bëj bashk kur robit tim dy frika dhe dy siguri. Idha khafeni fit dunja, emmentuhu jaume l'kijame. Nëse robit thët Allahu me frikohet mua në këtë bot, unë do t'jap siguri ati në ditën e kiametit. Wa idha aminani fi dunya, anasa ai gjatë jetës kësaj bote ndihet i sigurt prej meje, e khaftuhu yawm al-qiyamah, un do ta friksoj at në ditën e kiametit, transmeton Ibn Hibban. Pra hadithi i vëllezër po evrejnë në mënyrë përgjithësime po flet rreth frikës ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe këtu i kemi disa dobi. Frika ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala pa dyshim që është adhurim. Është adhurim madhështor, është bazë e besimit, është pusht për besimin e njeriut.
Qa do të thot kjo? Do të thot se besimi i njeriut nuk është i sakt, nuk është i vlefshëm nëse ai nuk i tutet, nuk i frigohet Allahut subhanahu wa ta'ala. Cili është argument për këtë? Argument është fjala e Allahut azza wa jall ku thot fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Andaj mos ju frikoni ju atyre, por frikohuni vetëm prej meje. Pra thot Allahu wa khafuni, por frikohuni vetëm prej meje in kuntum mu'minin, nëse jeni besimtar. Pra ka kushtzu besimin me frikën ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Frika ndaj Allahut, vëllezër, është origjina, është baza e çdo të mire, e çdo mirësie në jetën e kësaj bote dhe në jetën e botës tjetër. Dashuria ndaj Allahut, siç e morëm në hadithin para këtij, përderisa nuk bëhet bashk me frikën ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala, atëherë ajo nuk i sjell dobi asgjë poseduesit e saj, përkundrazi e dëmton. Përkundrazi e dëmton. Mirë, për ngarjet frika prej Allahut subhanahu wa ta'ala, si mundet njeriu me arrit frikën prej Allahut subhanahu wa ta'ala? Pa dyshim që kjo vëllezër arrihet nëpërmjet dijes për Allahun. Kur ti lexon për Allahun, lexon për emrat e Allahut, lexon për cilësitë të Allahut, njoftohesh me Allahun dhe kjo bën pastaj që ti patjetër me pas frikë Allahun dhe frika jote ndaj Allahut me qenë e ndërtuar, e ngritur mbi dije. Kjo është ajo e cila të sjell dobi. Pastaj çfarë rezulton për kësaj? Për kësaj rezulton që ti nëse i frikosh Allahut, duke e njohur Allahut, atër ti kemi zbatu urdhrat e Allahut, edhe kemi u largu prej gjunaheve, prej ndalesave të Allahut. Dhe frika jote prej Allahut në këtë rast, do të bëhet prej shkaqeve më madhështore që Allahu me t'i falë gjunahet. Wa me jetë të khillahe, thëtë Allahu, ju këffir anhu sejjëatihi, wa ju udhim lehu e gjërat. Kushdo që i frikohet Allahut, Allahu i ashlyn, i afshin punë të këqija dhe i arrit sevapët, i arrit shpërblimet. Megjithatë duhet të dihet vëllezër se frika nuk është diçka që kihet për qëllim vetvetiu, por është mjet për diçka tjetër. Për këtë arsye, frika largohet kur largohet, do thot ajo për cilës njeriu ka frikë. Për shembull, banorët e xhenetit, pasi që të hyjnë në xhenet, për ta nuk ka frikë. La khawfun alejkum wala antum tahzanun. Udkhulul janna la khawfun alejkum wala antum tahzanun. Ju thot hynë në xhenet. Për juve ma nuk ka frikë nga asgjë dhe nuk ka për juve asnjë pikëllim. Do thot nuk keni arsye ma më u frigu dhe nuk keni asnjë arsye ma më u pikëllu. Mirë, pastaj shtrohet pyetja vetvetiu, vëllazër, cila është frika e lavdruar? Cila është frika e vërtet? Secili njeri pretendon, thot i dëgjojmë edhe sot njerëzit thot unë i tut në Zotit, i tut në Allahut. Mirë, po cila është ai kriteri i cili e dallon frikën e vërtet prej asaj që është e pavërtet apo prej asaj me cilës njeriu ndoshta vetë e mashtron veten? Padyshim që frika e vërtet, vëllazër, është ajo e cila bëhet pengesë mes njeriut dhe mes rënjes së tij në haram. Kjo është kriteri, do thot, i cili i dallon ata njerëz që janë të vërtetë dhe të sinqertë në frikën e tyre ndaj Allahut apo në pretendimin e tyre se ja kanë frikë Allahut subhanahu wa taala. Është një pikë tjetër për cilës duhet kemi kujdes, vëllezër, nga kjo është që frika jonë ndaj Allahut të mos na shpije në një nivel i cili pastaj e vën njeriu në dëshpërim dhe në humbje të shpresës nga mëshira e Allahut subhanahu wa taala. Sepse kjo pastaj kalon në frikë të qortuar. Nuk është më frikë që jep fryte, që jep dobi. Po kjo dëshpërim, kjo humbje e shpresës në mëshirën e Allahut subhanahu wa taala ndodh kur njeriu beson se Allahu nuk ka më afal gjunahet dhe se Allahu patjetër ka më dënu në botën tjetër. Kjo është haram të mendohet kështu për Allahun dhe është gjuna në vete. Dhe është frikë e çortuar nga ana e fesë. Ibn Taymije, Allahu mëshiroft, na asëron këtë, do të kuptimi fjalëve të tij, thotë ai i cili e ka frikë Allahun
pa tjetër që ka më shpresu të mirat e Allahut, dhe pa tjetër që ka me lakmu në mshirën e Allahut. Dhe si rezultati kësaj, thët, ai i kthehet Allahut me pendim dhe e do Allahun, po ashtu e do adhurimin ndaj Allahut dhe e do bindjen ndaj tij. Pikrisht thot kjo është ajo e cila e shpëton njeriu nga gjërat prej cilave ai frikohet. Dhe pikrisht thot përmes kësaj njeriu i arrin gjërat të cilat i synon dhe i do. Vet nuk thot nuk është frikë ajo e cila bën që njeriu të thot prerazi për veten e tij se komu dënu në zjarrin e xhehenamit. Sepse kjo pastaj thot të çon në dëshpërim dhe në humbje të shpresës. Pra, do thot është frikë e çortuar nga ana e fesë. Mirë, frika ndaj krijesës. E morëm frikën ndaj krijuesit. Frika ndaj krijesës, në sa lloje ndahet? Edhe këtu i kemi tri lloje. E para është shirki i madh. Kur është shirki i madh, mi u tut dikujt tjetër përveç Allahut? Po shirki i madh kur ti i tutesh dikujt ashtu siç i tutesh Allahut subhanahu wa ta'ala. Kur ti i tutesh dikujt ashtu siç i tutesh Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe kjo quhet khawfu sirr, frika e fsheh, frika e brendshme. Ibn Taymije, Allah më shëroft, thot, kushdo që barazon mes krijesës dhe krijuesit në dashuri, apo në frikë, apo në shpresë, atëherë ai është mushrik, pra është iftar i paganizmit, pra është njeri pagan dhe ka dalë nga feja. Pra kjo quhet khawfu sirr, frika e fsheh, frika e zemrës, e të cilën e posedojnë besimtarët për Allahun subhanahu wa ta'ala. Mirë, po nëse kjo frikë pastaj i kushtohet dikujt tjetër përveç Allahut, apo së bashku me Allahun, atëherë ky njeri ma nuk është musliman. A ndodh kjo? Ndodh. Ku ndodh? Do të sigur ata të cilët besojnë varrëve, tyrbeve, teqeve, shehlerve e kështu me radhë. Lloji i dytë i frikës është frika e ndaluar. Është frika nga krijesa, dhe kjo frikë bën që njeriu të braktisë obligimet fetare apo të kryej haramet. Pra kur njeriu i frikohet dikujt dhe kjo frikë ndaj tij bën që ai të braktisë obligimet e fesë apo të kryej haramet, atëherë kjo frikë është haram. Kuptohet përderisa kjo nuk arrin në nivelin e imponimit. Në nivelin e imponimit kur njeriu është i imponuar, është i detyruar, është i shtrënguar me kryer ato gjëra dhe atë pastaj ka do të thotë gjykim tjetër. Lloji i tretë është frika e natyrshme. Cila është frika e natyrshme? Frika e natyrshme është sikur frika e njeriu ndaj zjarrit, ndaj qenit, ndaj luanit, ndaj ujit e kështu me radhë. Për këtë do thotë njeriu nuk çortohet. Mirë, hadithi tjetër vëllazër, po ashtu nga Abu Huraira radhiyallahu anhu përcillet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: يقول الله تعالى هذا كي حديث اش حديث قدسي الله الى ارسوار ثوت انا عند ظني عبدي بي اون الله پرا ثوت اون يام تك مندimi i robit tim që e ka për mua اون يام تك مندimi i robit tim që aj e ka për mua متفق عليه حديثin e transmeton Buhariu dhe Muslim. Për çfarë po flet ky hadith në mënyrë përgjithshme vëllazër? Po flet për shpresën që ne duhet ta kemi në Allahun subhanahu wa taala. Duhet të mbajmë mendim të mirë për Allahun subhanahu wa taala. Nëse kryen një vepër të mirë, mban mendim të mirë për Allahun se Allahu ka më ta pranuar atë vepër. Nëse ke bërë gjuna, edhe e pendu prej atij gjuna, mban mendim të mirë se Allahu ka më ta pranuar pendimin. Nëse ke ndërmarr një punë, atëherë mban mendim të mirë për Allahun se Allahu ku më dhan sukses. E kështu me radhë, pra duhet të kemi mendim të mirë për Allahun subhanahu wa ta'ala. Pra çfarë është shpresa? Ar-raja. Është kur zemra e njeriut lidhet për atë që dëshiron të arrijë në të ardhmen. Me fjalë tjera, është mendimi i mirë, mirëbesimi në Zotin subhanahu wa ta'ala. Shpresa në Allahun vëllazër është adhurim në vete. Pra këta Allahu e ka përmend në mesin e adhurimeve. Dhe ka thënë wa yarjuna rahmatahu, dhe ata thot shpresojnë në mëshirën e Allahut. Shpresojnë në mëshirën e Allahut.
Pra shpresa, si tërsi, njeriu duhet ta lidh zemrën vetëm për Allahun subhanahu wa ta'ala dhe jo për krijesën. Si duhet ta adhurojmë Allahun subhanahu wa ta'ala? Pra adhurimi i njeriu ndaj Allahut qëndron mbi tri shtylla vëllezër. I morëm dytë parat, e morëm dashurinë ndaj Allahut, e morëm frikën dhe e treta është shpresa. E treta është shpresa. Pra siç e kam përmend dietarët e brezave të parë të Islamit, se njeriu, cili është ai i thtar i mirëfillt i tauhidit, thonë është ai person i cili e adhuron Allahun me dashuri, me frikë dhe me shpresë. Patjetër duhet të bëhen bashkë këto trija. Dhe pikrisht këto trija i ka përmend Allahu në fillim të Kur'anit, në hapjen e Kur'anit në surën Al-Fatiha, në tri ajetet e parë. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Çdo lavdrim dhe falëndrim i përket Allahut, Zotit të botëve. Zotit të botëve. Kjo na bën që ne me e dashur Allahun, sepse ai është Zoti jon, krijuesi jon dhe kujdeset për neve me begatitë e tij. Ar-Rahmanir Rahim, të gjithë mëshirshmit, mëshirë plotit. Kjo bën që ti më shpresu në mëshirën, në rahmetin e Allahut. Maliki Yawmiddin, sunduesit të ditës së gjykimit, e kjo tash pak të ngjallë frikën e asaj dite. Pastaj çfarë vjen pas këtij ajeti? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Vetëm ty o Allah të adhurojmë dhe vetëm prej teje ndihmë kërkojmë. Pra, më na jep me kuptuar se adhurimi ngritet mbi këto tri shtylla madhështore. Dietarët kanë thënë dashuria e Allahut është sikur koka e zogut, sa frika dhe shpresa janë sikur krahët me të cilët ai fluturon. Pa tjetër duhet të jenë të trija së bashku. Dhe nëse njeriu tregohet i mangët në njërin prej këtyre, atëherë është tregu i mangët në njërin prej obligimeve të imanit të besimit. Pasaj dietarë dhe zë kam pas mendime të ndryshme lidhur me atë se gjatë jetës e njeriut, a duhet t'ja mund ati frika ndaj Allahut, apo do t'ja mund shpresa në mëshirën, në rahmetin e Allah. I kemi tri mendime djetarve. Një mendimi i djetarve thonë se do t'ja mund frika dhe Allahu subhanahu wa ta'ala. Mendimi tjetër e kundër ta thonë do t'ja mund shpresa. Pra, i pari thët do t'ma shumë jutu të Allah. Disa thonë jo, ma shumë do t'me shpresu në Allah. Mendimi tretër se duhet të jenë të dyja të barabartë. Duhet të jenë të dyja të barabarta. Dhe ky inshallah është mendimi i saktë. Ky është mendimi me Isa. Disa tjerë vëllezër kanë shtjellu këtë çështje dhe kanë thënë gjatë rinisë, kur njeriu është i fortë, kur njeriu është i fuqishëm, kur njeriu ka shëndet dhe shpirti i tij është, do thotë që e nxit ndaj gjunaheve, ndaj epsheve, kështu më radhën është më mirë që ai të jetë, të thotë të ketë më shumë frikë ndaj Allahut subhanahu wa taala. Thonë e nës e gjatë pleqërisë, gjatë kohës kur fillon do thotë me u përgatit për botën tjetër, thotë është më mirë mi amujt, do thotë ana e shpresës, wallahu a'lam. Sidoqoftë që të jetë, do thotë këto dyja duhet të jenë të barabarta, të balancuara, sepse në të kundërtën jeta e njeriut pastaj shkatrohet dhe jeta e njeriut prishet. Si ndodh kjo? Nëse njeriut jamun shpresa, atëherë çfarë është rezultati i kësaj? Rezultati i kësaj është se njeriu fillon të bëj gjunahe. Fillon të bëj gjunahe edhe thot hajt se Allahu më fal. Allahu është i mëshirshëm. Do thot tash është disbalancu jeta e tij dhe ka filluar do thot ky gradualisht më ushin gjunahe nga që ja ka mujt ana e shpresës. Edhe në anën tjetër, nëse njeriu do thotë jam unë ana e frikës më shumë, prap kemi çrregullim në jetën e tij. Pse? Sepse kjo bën që ai të bjen në dëshpërim, e humb shpresën në mëshirën e Allahut dhe nuk ec përpara me punë të mira, mirë po ngelet në vend. Pra dyja janë të çortuara. Dhe gjërat më të mira janë ato mesatare. Mirë, edhe shpresa në dikë tjetër përveç Allahut vëllezër ndahet në tri pjesë. Pjesa e parë është shirki i madh. Pjesa e parë është shirki i madh. Kur ndodh kjo, kur ti shpreson diçka në krijesë, edhe kjo më kanë shirki i madh.
Kjo ndodh kur ka të bëjë me ato gjëra të cilat i posedon vetëm Allahu. Pra shpresën që me na shtin xhenet e kemi vetëm tek Allahu. Shpresën që me na i fal gjunahet e kemi vetëm tek Allahu. Nëse ti shpreson këto gjëra te dikush tjetër përveç Allahut, atëherë ke ra në shirk të madh. Është shirk i vogël. Kur ndodh kjo? Është shpresa e cila e nxjerr njeriu nga të mbështeturit e mirë fillt në Allahun dhe në mirëbesimin, bindjen në realizimin e premtimit të Allahut subhanahu wa taala. Edhe treta shpresa e lejuar, kur ndodh kjo, kur ti do thot i thu dikuj un shpresoj në ty. Dhe qëllimi është se shpreson në të në gjërat të cilat janë në aftësinë dhe mundësinë e tij për me i kry ato. Kaç ishte për sot, vëllazër? Wallahu alam, subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu.